Sot në sheshin Zahir Bajaziti, u mbajt protesta e organizuar nga analisti Sadri Ramaboja, njëherit edhe antar i Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosja. Si organizator, ai nuk mbajti fjalën para të pranishmëve dhe mediave, por qytetarët ishin të gatshëm për të folur, ata u deklaruan kundër asociacionit me shumicë serbe në Kosovë. Një qytetar u shfaq i mëlloposur me Bashkimin Evropian për çasjen ndaj Kosovës. Ai i dha edhe epitete fyese e Evropës. Vetë janë sërb, rendit por, gjinë tyjeve dhe të zotit, e shqiptarë të mirë, sa herë që qonë kryengritë e fitojnë pak liri, Evropa, shtrik, edhe aleat tjerë, kajtor të omëllësirja japin slavve, ga trupi jonë, në kanë sakatu bëllë, nuk kem asë gjymëtyrë të hajrit, edhe zemrë në ja kanë ismë në lëshu, në të din Evropa, po një kostishë edhe bota, qofë se s'ka për shqiptar liri, do t'jetë vërë për krejtë botën këj ven. I pranishëm ishte edhe një i mushuar, i cili fajsoj qeverit e kaluara për çdo diskutim lidur me asociacionin. Kundra asociacionit, kundra ndarjes të Kosovës, ne nuk lejojmë më nda Kosova. Herej që ka dhonë gjak për këtë tokë Kosovës, nuk lejojnë a Kosova me u da. Marriu qoftë, Hashimit edhe Isës që kanë në nënshkru marveshen për asociacione, për ndamin e Kosovës. Nuk lejojmë, nuk lejojmë. Ndërsa një pjesëmarrës tjetër u shprehe se duhet të ketë organizim për protestë nga institucionet duke përfshirë edhe Kurtin. Kaj student e Kosovës, kaj pensioner, pa ajo nuk bëhet pa institucione, pa thirë Albin Kurti popullin, pa thirë presidentja popullin, popullin nuk zhohet. Kjo protest umbajt për drisa në ambasadën amerikane po diskutoj për asociacionin ku tëftuara ishin edhe partit opozitare.